Nisja Vllaznis me humbjen ndaj Teutës në kampionatin kombëtar të Superligës në basketboll për Meshkuj u justifikua me mos ambientimin se duhet të kontingjentit të skuadrës kuqe blu këtë sezon sportiv, kur kemi parasysh për forcimin e skuadrës me 9 basketbollist amerikan, së bashku edhe me trajnerin po amerikan. Ndërkohë që pas fitores me ekipin Modest Eagles për javën e dytë, në kampin kuqe blu pritni një vllaznis shpërthyese në përballjen e tretë ndaj Goga Basket. Por ndeshja e luajtur në qezim dervishi nuk paraqiti vllaznin që pritej, me përjashtim të periudhës së tretë, e cila u mbyll në shifrat e barabarta 22-22. Të gjitha të tjerat janë dominuar plotësisht nga skuadra mike. Ajo që e dëmtoi më shumë skuadrën kuqe-blu ishte startja së pak e mirë ndeshjes, kur që në minutat e para të periudhës së parë ishin basketbollistët e Teutës, të drejtuar nga trajneri Melzin Lazimi, arritën të shkëputen duke u mbyllur 10-shën në minutën e periudhës së parë në një avantazh të dukshëm 18-31. Periudha e dytë u mbyll 25-33 dhe e treta 22-22, por që në rezultatin e tre periudhave kryesimi është për dursakët me shifra 65-86, edhe e katërta u fitua 14-23, ndërkohë që shifrat e përgjithshme u mbyllën në 79-109. Ndeshja ishte delikate për faktin se ishte ndeshja tretë e javës, në 7 ditë luajmë ndeshjen e tretë, po ashtu dhe Vllaznia patjetër. Ndeshja për vetë mënyrën si shkoi nuk u tregua se ishte aq delikate sa ne mendonim fillim, megjithatë u përgatitëm mirë për ndeshjen. Vllaznia mendoi se do kohën e vet për të kolauduar si ekip. Lojtarët janë prurje të reja, kanë cilësi, por akoma nuk janë skuadër. Jemi përgatitur për fillimin e një sezoni basketbolistik që në shtator, pandemia pothuajse shkatroi çdo skuadër. Në kampin kuqe-blu nuk ka preferuar askush të dalë në konferencë për shtyp pas ndeshjes, ndërsa humbja ka lënë të pakënaqur drejtuesit e klubit të basketbollit Vllaznia, me përjashtim të Davis Stanley, që ishte pikëshënuesi më i mirë i ndeshjes me 37 pikë. Amerikanët e tjerë ishin larg pritshmërisë së drejtuesve. Vllaznia synon fitimin e titullit kampion, por humbja e dytë në tre ndeshje kampionat i ka spostuar jo pak kuqe-blut larg rivalve pretendentë.